Po shëndetje njerëz, jam unë Xhia Behmi, vlog 3. Sot kam kënaqur një vlog backstage, do të thonë është vlogi nr. 2 backstage. Backstage i spotit të ngjizimit të këngës së Akrepit edhe mësuesit Baby 12. Këtu momenti jam në zyrën e kompanisë Pytja, të cilën e falenderoj paraprakisht që më ka dhënë mundësinë me pasqyru të gjitha backstage-at në vlogat e mi. Pjesa e parë e vlogit kam kënaqur në studio muzikore, do të thonë ngjizimi i këngës. E falemderoj Ferën që ka shprehur të shirën me e incizu, dhe më thonë me e kry Baby 12-qin, pa asë një kompenzim. Edhe përveç Ferës e falemderoj edhe Bujën, i cili ka shprehur edhe ai të shirën me ja udhon bitin e këngës Baby 12, Akrepit edhe mësusit. Se shka kemë bo në studio, skenat hinë që tash. E jo, what's up, zonë? O, what's up, ndere? What's up, njerëz? Qa po bojna këto? Ej, njerëz, se qajnë e të po këto, ta që kemi e po. Akrepi dhe mësus i kanarë një studio shumë fort, me gjuru kohën e dyne Baby 12. Nuk, kena, këtë që pini që i dhe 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 Si t'ima të nana, keme di si t'ashe një skejnë në të një shkrem t'ina keme di së të përpinash. Shqivirash! Që e të bëhtë man? Ku jetë e nëjë këshia? Ada e njëra? Qa bu bojna këto? Mas më zënë jakë, presë më zëllë shme jakë. Mas më zëllë shme jakë. Ej, që po shkon? Mirë bro, super. A e zdemë faktur? Që e të bo këtu ti? A do i qenë, të e... A ki dek, halo? Tu e dek jem. A e të i ja? Kjo dek, në vishpe dek, jem halo. Ku ka dek? E kem dek matë. E jari mu të me ngujnë aty a krep. Okej bro, hajt. Hajt, shi jem pas pa. Ciao. Halo, halo, se në s'ku m'kallë du ku jena? Halo, s'ku më shtu bejena, halo, s'ku se kam po mobi një bejena. Halo, pësus ku jena? Po, pësus. Me kallë du jem. A me kallë du e ju? Shtu që e për vetin shefin. A me kallë du shefa ju? Jo, me kallë du jem. Në shtu të gjithë? Jem të gang gangi. Gang gang? Gang gang. Qu qu dil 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 dil. Gang gang. Gang gang. Gang gang, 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 Shka i nxejt halo po që ato vëlla krevi t'i shka. Oh, këti dhe të të mrena. Qërë qërë pësos? Vole, përqe. Qërë qërë? A, vëlla, vëlla. A, përqe s'flok me këtë? Ka, ka. Nxejna pak. Ndej, po nxejna pak. Nxejna pak, nxejna pak. Nxejna pak, nxejna pak. Po, flok. Ti më sësa, e ke mytë ashtë e ke bo? Vëlla, e ke kryu ne. E ke kryu Kate, ja? A, a shkum? Te studio e Ferës, gang gang. Gang gang, mërë bo. Gang gang, ha? Gang gang. Gang gang. U këthym pjesën e dytë vlogit, do më thonë pjesa parë ka një studio të Ferro. Pjesa dytë është teren, do më thonë i nërkone kena gjyru spotin në qytetin e Gjakovës.
Përveç në akrepet edhe mësusit të pukites Emma Luxury, që është këto në gjilashën, në gjilashën, për fizurat flokët, u kujdes visari, salon e visari në gjilashën, për katësisht drilla, drill për shëndesu men. Po, a një falemderin po sa që më shkona për Koko, shisha barë, underline e ka poshtë Instagram, që është në gjako, dhe në kam i pritë shumë mirë, në ka dhe në sene pishpijes, tu ma thonë shisha, pije, sene, veç pëse e më kanë që t'i ofër edhe pëse kemë gjyru. Dhe më thonë, në Gjakov pas ka njerës që jopin se në fri. Shushë, ju sugjeroj me shku me vizitu, ka më ju se gini fri, po gjenë keshë. Më fanë, ja. Edhe një falendrimi përsa që më shkon për Gencën që ka dhe ekspotën e ka kilë. Gencë, respect, man. Zopin e kom prapa kamerës. Edhe... Shihane pjesën e ditë vlogit, shihimi në fund, kur të kryet komplet vlogit, vijë e thëmë tonë, shihimi. Drama. Kus të dashër era këtu në qytetin e Gjilanit. Do i thëni Gjilanit, do Gjilanit, në Gjilan Gjikë, që do në thëni Gjilanit. Edhe era të shku në një vend ka kejt edhe mësu si kanë më pajis, ose kanë më vesh për videoklipin e ty një Baby Dumeqi. Edhe si kush është aj vend, qëfar të posë dashër ka të pas pak kuet të krena pa. Të më thonë pas 5, 4, 3, 2, njërë së mbretën. Edhe si ditë sa nga të ke. Era këtu të Emma Luxury Gjilan. Njerës, dhe më thonë këta o veshën, u bënë në gati, besi u përgjëdis. E së të mërë bob, Gjelan. Bo, më shalë si s'ti, që në shakoj? Gjelan mërë bob. Këta u bënë në gati për klip, besi u përgjëdis. Falemderit, ves. Falemderit dhe juve. A, këni thonë falemderit, hëtë jam? Ves, falemderit shumë, falemderit shumë. Falemderit shumë, për këtë veshë e fatë basit. Falemderit. Ej, kështë që shihemi, a ju keve marrë me vizitu se Pevlejka. Shihullo, hajde. Jo, njerëz, tash mërëtëm në qytetin e Prizrenit ju po Gjakovës. Këto e kena kameramonin në Gjakovina. Gjakovë mërë bakë. Ndër, ku e mërën të pare? Unë e sush da mi marrë, babo. Të mishti me kamë. Unë e sush da mi marrë. Ej, më së gëtë, se mi kam tre. Ej. Del, ololo. Unju. Timoa. Ftoa. Ala këto kena erzën. 4090 plus 10. 4090 plus 10 4100. Shumë banova. Shumë banova, banova. Ah, po. Jam bosh shumë klësh doin më kap me pitbull. Ama nuk bën, di e ka bën, jam tjetër model, kom tjetër verzion. Po si grosë, si të mësusi, mësus. A nëse nuk kam një që po prezantona, unë jam mësusi edhe të kapën si korona. Unë e tim bit, ti rej met, zed, pa që bret, let. Unë e tim bit, që shdush, ju ka dhe e tira se nuk bën më shpi marrush, je, je. Jo! O, Gantz, a bërë e gotë, o, Gantz. Shumë ljarë këpi që këmë gëmë. Shpa gëjse të Gjakovim, rrëf rap. Shpa gëllu. Falu do me hongër ti, o gen. Ja, se se o. Unë e pështoj sigurt, a këta ne vrojnë. Gjera, dëraj.
Si ata, u gjenë si ka vdekje për luft, eke, doj vrajshin, doj përdonojshin, thasht e ty, mu tham vrajten. Meze e lodhë, bro. Ej, ke njerëzë që kam trafu misin vit plot. Ti nëse e përmejnë, pëshini, ket pëshini. Veç me bova kjetë në e kalën me nëzon, veç kome nalë, kjerën. E mi hije, që është vishti në rësakicës e kam për mas. Raf që barabar me dollë lojme, kështë në portali, kjetë re. Shagro që ka shpirë kjetër, bro. Po ta është BMW-ja nuk e në Grejka dalë. E shako... Haram, haram, haram është një gro ka dalë BMW-së. Që e që bëjtë shmitorin? Kalëzaj? Qka? Ku i kena lomë dhe BMW? Vishpa, bile, ej, që tashin me sa rova? Sa shpirë që këm BMW-ja kejt, pa ti kalëzaj u kam bo. Së në nalë që më tashke me kamen alë. Po jo, jo, ati kalëzaj që qa shpirë që ishtëm së në nalë ke me kamen alë që. I kam do. Shumë një partë të kalimi si... Shumë kam të kalimi shpejt dhe i mire i amër. Hini me BMW, me... Re, ja, onë jemi hina, jo, jo. Shka hini? Nahe no. Po do, so folsa dush, sniheshte, që to e ka mikrofonin. Nahe. Njerëz janë këtu në sheshin e xhirimit të spotit Baby Domaicit. E kemi mësuar si këtu akrepi është me ata, na dhe shoh akrepin ku ul. Domethënë, skena është që akrepi torta që vjen se çto po ul, më hapte apo në çto. Skena është që akrepi më mësuesin në ul edhe kam halin i famë këta kanë mu çudit prej tyre. Shpaku se kod. Ta pipa, ti bëj bashk. Se nikur gjë vlasa atje. Mirë vëm duket. Që genci duke e kry punën e ti. Ja, njëri kënë, njëri kënë. Ja, njëri kësë, njëri kësë të një mullë, se të tane. Kur t'ka lën ajo qika, t'ka më te, kësë të avon. Abo, asë, kush kem punë. Qush kem birë? Në u me ngus një famë. Qa modeli atje kena, një zel modeli nga ti, duke pritë për spot. A ku ja bëjnë e ti mullë. Ik të mazbi. Hajde, hajde, gati. Hajde. Ka dole? A krep, a u dole bro? Jo bro. Ka pak. Se? Kamerin e të qëtë pijet. Qëtë pijet, që i rikena da. Shëpojna? Shëpojna? Qishtë është? Qëllë? Skena borë. Dutë një borë është. Qëllë leta bojnë komë, leta bojnë, ma mirë. Qëllë? Dutë një bërë të të komë. Qa po thonë mirë zëti? A, të nalë, babo. A, s*** ja, no, ma. Në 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 matë mirë. Në gjithë të më gëtë të më kërbaj. Mësë me gjithë kishtë. Këto kemi një profesionist, kështë e profesionist? Jam. Shabë e një zonë objetin, a? Shqe e lenë se mirë. Au, parlopi. Në me shetë të gjivu? Me kanan. Me kanan është të 3.1.2. 3.0 është dirë. Ja, da, së qështë. Ja, 2.8. Ja, besë yza dë shkohonë. Alëzëm kur? Da, shkëtë. Ja,
Bravo, hajde ma gjoha pa. E, ce, që kema nejma? Bravo, kje drenon? Stop! Stop! Back up pause! My drill! Rolls Royce! Qako mërë bob? Qako mërë bob? Qako të kushë mërë bob? Jo me bardë, o dhe mësës? Shko ka i kushë, o vlo? As lartë, as poshtë? A, nëfkën e ka, kështë e kushë? Ba njerës, do me thonë, i ardhëm, djegi, së ka djegë dili. Jo valo, së ka djegë dili, po jo më dzi. Likura dytë më karo. Së besën, ja? Jo, ja, i bërë. Do me thonë, spoti i Baby Do Mesit u kry i erdi fundi. Kështë e për një fundin? Po ne për una pun. Ja shumë fort ka shku. Pak zhego kona, së drita t'i ka me lonë gjakohës t'kallë ta. Ty besi fort, jo me fort. Para me nëtë gjakohër, ditën i këshin lonë drita t'kallë, pa shas zotit. Do me thonë, kjo ke vlogi për sot. Ju falemderoj që i një këshyr. Kompanin pyytja. Falemderit, kompanin pyytja që nga ka mundësi në mu i pustu vlogat, po edhe këta me bo kongën, spotin e Kate. Do me thonë, falemderit drejtorit pyytjes. E dëmej, kushësht. Ka me shpërthuj ma shumë se Baby-n e. Edhe me mërë menja ku me herë të do ma shumë se para. Sigurt ma, gjdo herë ma, gjdo herë ma misin ka lukë. Gjdo punë që qesim, na tash respekta mërë babë. Mërë dhejzë, mire ma mire. Po të në tom doshim. Tom doshim, me ke klasë mërë babë, më gjakovë mërë babë. Po të në një mërë. E lorë ke klasë. Suze, une? Votoni edhe ndërimin. Votoni edhe ndërimin, une numër një dhe numër 5. Shihemi, thëj. Respekta mërë babë, shihemi, e njemi. Shihemi. Ej, tunga! Jo bësa e gara më bëj se nuk u krya la vlogi totalisht. Nuk jo thëm tunga shpejt, jo mësë të tëtni. Faleminderit këtë juve që këmë shi vlogin të në fund. Para thënë që këmë shi të në fund këtë nani e fillimit. Edhe bani like, subscribe, pytjen në YouTube, like, Facebook, Instagram, bani e follow. TikTok, bani follow, se këmë postu dhe TikTok atë forë që tash. Dhe janë shumë marë të forë qështu. Qështu të forë këmë marë. Shqo që i përshëndes, shqimi vlogin e ashtu.